Por dhe në Kosovë, në gjykimin ti, me aq sa i ndjekun media dhe personazhet publike atje, ka një retorik antiperëndimore, që sa vjen e rritet. Që u thoni se është çështje sponsorizimi dhe jo besimet. Shitet sikur është çështje sovraniteti, me demek që jemi sovran çdo perëndimi këtu ende. Por në fakt është impaktimi sponsorizuar. Patjetër, për mua po, jo gjithmonë, po në disa raste ka dhe kjo nuk ka asnjë dyshim. Që në Shqipëri, në Kosovë, në hapësirat publike, ka njerëz të cilët luajnë dhe bëjnë rolin e vendeve armiqësore me Shqipërinë, kjo nuk ka diskutim. Dhe që gjua antiperëndimore dhe retorika antiperëndimore është rritur. Janë agent. Nuk e di që janë, u shofë retorikë. Që ka dije që ka diskutuar. Po, pra këto po them. Po e bëjnë vetë nga mëndia tyre, po e janë agent e paguar. Disa e bëjnë nga mëndia tyre, disa e bëjnë edhe këtë. Jo, nuk e di, për mua ka thash. S'thash mor që thash këtë. Që ka është rritur retorikë. Sa e bëjnë mëndia, sa e bëjnë se janë agent e paguar, them. Që ka retorikë antiperëndimore Shqipëri. Janë impakte sponsorizuara, apo janë çështje besimi? Nuk e di tash këtë gjë. Por retorika antiperëndimore është e shtuar, edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë. Se kush me idenë kush profesor në Amerikë, të lutem tani. Që ka kontestuar politikën e departamentit, pyetën ta bëj shumë bisedë. Po, po, po. Janë të gjitha të identifikuar. Edward Joseph për shkak të fundit ka të identifikuar. Tashi po sillet keq në Kosovë. Ky është kritik ndaj politikës amerikane. Thua që po sillet është i paguar nga Rusia, nga Putini, Edward Joseph. Tani, mos më thuaj mua si kur gjasme bën kritikën e i politike amerikane, dhe kjo s'ka asgjë të keqe, dhe njerës të cilën influencohen dhe paguen nga shtetë dhe administore për shqipë. Që do vesh në komisioni posaqë, që më të shpikar po sen. Po edhe një, prandaj po sen. Prandaj po sen, pra, që kjo të lutem, po këto prandaj po sen. Kjo është një gjë shumë e rëndësishme. Në Shqipëri ka influenca. Se për shembull unë antiperëndimore dhe për të jam i bindur. Që bëhen për si në opozitë. Ta mbaroj. Jam agent i paguar. Të mbar. Nuk e di çu sa të mos tash. Çu sa vizi. Nuk e di ku ka kritikuar. Gjë. Ore ta bëjmë debatin për ta çfarë bën sikur ta bëjmë debatin se thash kur një komisioni i Tiranës ishte jashtëzakonshëm. Kur thash retorikë, kur thash retorika anti. Është i rëndësishëm ta. Të lutem. Është i rëndësishëm nëse do të bëhet siç duhet. O zoti i madh. Kur thash retorika antiperëndimore dhe njerëz antiperëndimor në Shqipëri, nuk thash njerëzit që kritikojnë perëndimin për veprimet caktuara. Janë dy gjëra të ndryshme. Perëndimi mund të kritikohet, mund të gjykohet dhe si antiperëndimor dhe nuk është retorika antiperëndimor. Jo, është shumë i përcaktuar. Antiperëndimor, shumë i përcaktuar me antiperëndimor. Mund të tani do të bëjmë, na jemi në debatet i nxjerrin dhe ta bëjmë case study, çfarë them unë. Sotri, ky është debati. Tani po pra këtu po vi. Po pra. Se ç'është kjo një gjë që unë mendoj që ka. Unë mendoj që ka. Po tani, po unë mendoj që ka. Antiperëndimor në shkruptim, çfarë? Tu s'ka se misione që bëjmë influenza ruse, mur serbe, kineze, direkte, si në shkupi. Se unë kam një 25 për gazetari, ka në një emision këtu, me pëshëbana të shumë emisionun, mur, nuk thash, thash, ku di unë, informacione, njerës të zbërti, nuk ka si pas pojtë. Po ty po të kishtë, nëse shqyur, ore, zotri, që nga themelimi i këti shteti, dhe deri sot, nëse shqyur këtë shtet për ndoj gjë, është që këtu lullëzojnë në gjenturat, më të shtetë. Jo, stash për këtë. Tani, Alba, e para.